Bashkimi feston ndërimin e viteve në vendin e ditë lindjes, por jo me Alvisën. Me këtë jetër, vetëm me Albin, me mikun e ti të cilën e njohu në programin e dashuris dhe vazhdojnë të kenë një shoqëri goxhat veçant me njëri tjetrin. Bashkimi gjithashtu shihet në një shoqëri mjaft të mirë në klabet e darkës, por mund të themi që me Alvisën nuk shihet gjikundi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ato paralajmëruan dhe më herët që ndërimin e viteve nuk do ta kalojnë në shoqërinë e njëri tjetrit. Arsyet nuk ne i shpjeguan. Thank you.